Mirushka Bashi ka entuziasmuar publikun e Gjenevës mbrëmjen e 8 shtatorit në Teatre de la Madeleine të Gjenevës me monodramën Apologjia e vërtetë e Sokratit të autorit grek Kostas Varnalis. Mjeshtëria e tij e rrallë në interpretim ka bërë që për më shumë se një orë publiku të qëndroi me sy e vesh të përqendruar tek aktori. I veshur me mantelin e grisur dhe parukën me flok e mjekur të gjatë, me fjallën e ti të pastër në gjuhën Shqipe, që pasohej nga titrat në gjuhën frënke, Kabashi ringjall Sokratin e lashtë. Kabashi prek suksese në mënyrë të përsëritur, edhe pse ka mbërritur në shfaqjen e 160 të kësaj vepre, që nga premiera e 2007-s, kur u nderua dhe me Sfinksin e art, në festivalin ndërkombëtar të Kairos, Kabashi performon si kur të shfaqet për herë të parë. Sekretin e suksesit e zbulojmë në intervistën me Mirush Kabashin pas kthimit nga Gjeneva. Me të vërtet, të më besoni, asë njëherë unë kur luaj Sokrati nuk gjykoj se e kam suksesin në qep, aqë më pak, apo se tashmë është një shfaqje që e kam lënë 150 herë. Sepse edhe vetë për brënda shfaqjes, nështë nga ndonjëherë dhe për brënda teksit, gjej mesazhe të reja të cilat kanë aktualitet dhe që unë gjykoj t'i nënvizoj. Do me dhe në shfaqja nuk është një edhe e dhënë si zakonisht me një format saktuar. Jo, shfaqja gjithmonë ka gjëra të reja të cilat unë mi bazën e moshës edhe të eksperiences i gërmoj, pa diskutim pasaj që të imponon vetë salat, imponon vetë publiku i ndryshëm, edhe diçka tjetër që ti nuk e ke bërë me kohë. Publiku ngrihet në këmbë duke duar trokitur, Kabashit i jepet tufa lulesh nga nxënës e student mërkimtar. Aktrimin e Kabashit e përshkruan me emocion, edhe këngëtarja dhe regjizorja Mira Bregu, drejtuese artistike e kësaj mbrëmje. Kurse 92 vjeçari Astrid Leka, poliglot dhe veprimtari çështjes kombëtare, e ka krahasuar aktorin Kabashi me aktorin e madh Aleksandër Mojsiu. I tillë qoftë edhe vazhdofshin të tjerë, sepse kjo mbrëmje sosme është një mbrëmje që i shërben unitetit tonë kombëtar.